Moti ke i bën kërdin në këtë vend mbytën tre fëmi. Tre fëmi sirian u mbytën në një pelk pran kampit refugjatve ka në Libanin lindor pas shirave të rëmbyshëm që e goditën zonën. Dy vlezrit që po lashin në pelk u mbytën, ashtu si kushoriri tyre që u përpoq t'i shpëtonte, ka thënë kryetari i bashkisë ka Bashir Matar. Të tre djemt ishin të moshës 10 vjeç. Ata u gjetën nga ushtarë dhe u dërguan në spitalin e Hermelit ku shpallën të vdekur prej 3 ditësh. Prej disa ditësh rreshjet e shiut dhe dëborës po bie në Liban dhe kanë shkaktuar dëme të konsiderueshme në infrastrukturë. Qindra mijëra sirian ikën në Liban kur shpërtheu lufta civile në vendin e tyre në vitin 2011. Sipas autoriteteve libane është shtëpia rreth 2 milion refugjatëve. Nga këto, 830.000 janë regjistruar nga agjencia OKB-s. UNICEF bëri thirrje në fillim të dhjetorit për t'u ofruar ndihmë sirianëve të zhvendosur, si dhe qytetarëve të cënueshëm libanez, pasi vendi po përjeton një krizë të paprecedent social-ekonomike.